Sot, me 28 nëntor, dita më e rëndësishme për popullin shqiptar, Komuna e Dragashit e nisi festën me një akademi solemne, të mbajtur në sallën e Asamblesë Komunale, ku morën pjesë një numër i madh qytetarësh dhe përfaqësues institucionësh. Në fjalën e tij, kryetari i komunës uroi për këtë ditë të shënuar, duke kujtuar vlerën historike që mbart me vete 28 nëntori, edhe duke përkujtuar të rënët për liri. Në këtë datë, me vitin 1912, nga Vlora u shpall pavarësia e Shqipërisë, një akt që lartësoi aspiratën e shumë brezave dhe i dha formë shtetit shqiptar modern. Por në këtë datë, shekuj më herët, heroi ynë kombëtar Gjergj Kastrioti, Skënderbeu, ngriti flamurin e tij duke shënuar fillimin e një epoke të rezistencës dhe krenarisë kombëtare. 28 nëntori është amaneti i atyre që sakrifikuan gjithçka. Është kujtesa që na mëson se liria ka çmim, por mbi të gjitha ka vlerë të shenjtë. Prandaj në këtë ditë përulemi me nderim përpara komandantit legjendar Adem Jashari, veprës së herojve, të dëshmorëve, patriotëve, iluministëve dhe çdo shqiptari që dha kontributin e tij në rrugën e gjatë drejt lirisë. Urime për festën u dhanë edhe nga përfaqësuesi i komunitetit Zotëriu Zahir Hamza, si dhe përfaqësues të OVL-së UÇK-s. Čestitam 28. novembar svim Albancima na Kosovu i dijaspori Dan zastave. Srećno još jednom. 28 nëntori është data që i bashkon 3 shtyllet më të rëndësishme të historisë sonë, kombëtare: Skënderbeun, Ismail Qemalin dhe Adem Jasharin. Është dita që na kujton flamurin kuqezi, shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë dhe kryengritjen e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Gëzuar 28 nëntorin, kjo festë kombëtare na bashkoi dje, na bashkon sot dhe do të na bashkojë përherë. Lavdi dëshmorëve të kombit. Pas akademisë, aktivitetet vazhduan me homazhe të shtatorja Adem Jasharit dhe varrezat e dëshmorëve në Dragash, për të vijuar më pas me varrezat e dëshmorëve në fshatin Buqe, ku u bashkuan edhe familjarë të dëshmorëve. Manifestimi u përmbyll me homazhe të shtatorja e dëshmorit turk Husein Kutlu, i cili ra dëshmor gjatë procesit të demolimit të minave në Dragash. Lavdi. Lavdi.